Vendimi është krijimi i një fronti të bashkuar opozitar kundër krimit, pjesë e cilit me efekt menjëhershëm janë të gjitha partitë politike që ju përgjigjen thirrjes time në këtë tryezë. Ftesa qëndron e hapur për çdo parti tjetër politike dhe çdo faktor tjetër shoqëror, në veçanti për intelektualet e këtij vendi, shoqërinë civile, botën akademike, përfaqësuesit e medias, sepse Shqipëria ndodhet para një gremine të vërtet. Si ndihet dikush që ka denoncuar 4 vite me radhë lidhjet e Edi Ramës dhe qeverisë së tij me krimin, kur këto faktohen dhe provohen, siç ndodhi me skandalin e djeshëm, që është maja e icebergut të vërtetave tronditëse për narkoshtetin dhe drejtuesin e këtij narkoshteti, që është Edi Rama. Sot, shqiptarët kanë provat e pakundështueshme të kësaj marrëdhënie krim dhe politik. Kanë provat e pakundështueshme se përfituesi kryesor i kanabizimit vendrit, i qindra miliona euro të drogës, është vetë Edi Rama. A mund t'i besohet rendi dhe siguria e përditshme e jetës së shqiptarëve dhe fëmijëve të tyre kësaj kupole mafioze dhe kriminale në pushtet? Ky front do të nisi të gjithë angazhimin e tij për të patur një aksion politik që është shumë e rëndësishëm, një luftë kundër narkoshtetit, i cili përfaqësohet dhe drejtohet nga kryeministri i Shqipërisë, zoti Edi Rama. Të gjitha partitë politike që morën pjesë në tryezë ishin shumë të shqetësuara për situatën në cilën gjendet Shqipëria, rreziku që kanoset demokracia shqiptare, e cila çdo ditë më shumë po dobësohet dhe çdo ditë më shumë po del jashtë kornizave të saj, inkriminimi i çdo strukture shtetërore, inkriminimi i policisë, inkriminimi i shtetit, inkriminimi i zyrave të shtetit, inkriminimi i besueshmërisë, pra njerëzit kanë filluar nuk besojnë më. Kjo komban është një komban shumë e madhe, shumë e fortë, jo vetëm për klasën politike, po për gjithë shoqërinë shqiptare. Kjo ishte tryeza e parë, do të vazhdojmë dhe me tryeza të tjera njëra mbas tjetrës. Ajo çka është e rëndësishme është që të gjithë konvergojmë në një pikë, jemi të saktë për sa i përket kapjes së shtetit nga krimi i organizuar.